duhet me tregu alternativë ma serioze, ma të plot, edhe me tregu që shteti ynë po ballafaqohet me një gjendje alarmante, sepse Kosova është realisht në një gjendje alarmante. Spari duke fillu me mos ekzistimin e institucioneve të plota në funksion. Rajoni, politika globale në përgjithësi, po përjeton kriza të vazhdueshme dhe ne po e çojmë vendin tonë në krizë të vazhdueshme zgjedhore, në vend se të orientohemi të gjitha kapacitetet tona të vëjmë në funksion të rritjes së mirëqenies, të rritjes së zhvillimit ekonomik, të rritjes së shërbimeve publike, të rritjes së të ardhrave për kokë banori, ne angazhohemi qysh me prodhu krizë mas krize, po flas për këtë pushtet, në mënyrë që përmes fajt të improvizum duke godit opozitën, edhe në një farë forme, edhe për fajt të opozitës, duke mos gjetë alternativa të shënosha për me e kundërshtu një goditje të tillë, e sjell shtetin në një pozicion të tillë duke shku vazhdimisht në bankrotim. Tash e kalum një muj me inflacion 7%. Më së shumti në Ballkan. 7.5 madje. Mbi 7%. Po. Edhe kjo nuk ndalet duke e çu vendin në zgjedhje. Por duhet me pas në parasysh një gjë, edhe qytetarët e Republikës Kosovës. Ky pushtet ka me mbijetu vetëm në saj të prodhimit të krizave. Prandaj opozita duhet të jetë e qartë në ato që ka ofron për qytetarët e Republikës Kosovës, të jetë e qartë në shpërfaqjen e gjendjes alarmante që jetojnë jetën qytetarët e Republikës Kosovës. Dje doli lajmi që vetëm në një shkollë, mbi 14 familje në një shkollë në fushë Kosovë, e kanë lëshu vendin. Vazhdimisht kemi ikje të qytetarëve për shkak të kushteve jo të mira të jetesës. Po thoni që opozita duhet me qenë e qartë. Çka është e pa qartë ende në këtë proces është qysh votohet presidenti edhe me shku pastaj krejt këto tema me qenë në diskursin kryesor edhe të pushtetit edhe të opozitës. Programet